Stop, stop, stop. Beni po dhe nga ty? Po atë 74 vjeç o bujë, akoma nuk më thotë flas. Po të lutem tani Beni, të lutem. Puna është se më fal, më fal, të lutem. Dua që të bër, të bashkëbisedojmë, domthon, kur nis dikush fjalinë, të dëgjojmë atë. Po. Të tjerë dëgjojnë. Po, dakord. Normal. Po, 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 drejt. Po ç'a me fol, si kemi ardhur Portokalli. Ja, ky i shkreti për shembull Genti, që që mbaroi shkollën, e gjetën i ven këtu, e morën. Ai Juli rrite gjithë ditën ke kafe teatrit, nuk e merrte njeri në rol. Tash i dihet edhe Genti njifte drejtorin e Portokallisë, më e futën po, këtu. Ky gjatë Rosa, është Rosa gjithë ditën. O Ermal, kush ti ka thonë? O çuna, e, e, o. O çuna, o çuna, o çuna, e. O çuna. O çuna, çuna. I bë më qen. O Genti! O ça bëni ma bëni në... A më shoh këtu. Deli për ne. Si ka O çuna! Të droguar! Shem. Dhe ai. Po ky më vëlla. Po besi ulo! Ulo, ulo! Ulo aty tash! Ulo, o besi, ulo. Juli! Ulo ma ulo, ulo! Ore djema! Se di çaj bëjë. O Genti! O Gent! O Gent, ulo. O Genti, po është turp më bëri. Leo boj për të shitur. Po ç'më bëri gjithë turp, më ç'a bëri kështu? Po është turp. dasmë është. O Genti! Po jeni në transmetim drejt për drejt, ma po turp edhe nga nga njerëzit që janë në sallë, o burri. Jo, plere djalli. O, Po më mbet të ma thotë le ke. Le keni djalli. Po me mua flet ja, ha? o Beni. Po po s'ka lezet apo ti 74 vjeç është. Po lera tash i budallë. Po të kemi ardhur të injorojmë njëri tjetrin edhe ta Të injorojmë. paktën për dinjitetin asaj tulle që ke trego pa pjekuri. Po të lutem man, mos më mos më lejo të kaloj në fyerje. Beni, qetso, qetso. Qetso, Beni. Le, Beni, le, le. Ju kërkoj ndjes të dashur miq jeni këtu në Po sallë. jo, jo me ne jam. Hajde mos e bënte me ne. Po. Ë më jep shenjë regjia ta anulloj. Të Po, ju lutem Jo, pra. Doni, s'ka Vazhdojmë. s'ka Po, Beni, ju je i lutem. qetë, Beni, je i Jo, qetë. ë, Beni. Në qoftë se Po, ke një opinion tëndin, ke një opinion tëndin, Ja një opinion timin jam të them unë tani. Kush ka qenë Genti? A më ja shiko, herë e parë që po lyen kokën me xhele, as asgjë s'ka. Xhena. Po pse flet për Julin? Është për të folur për Julin, ha? Me qirari ka bler një makinë atje, mezi ja mori lekat të jatit, tani i ka thënë ai pas 3 ditësh do m'i kthesh parat, po mos më solle parat. I thot, nuk dallë. Pa të çfarë kemi atë tjetrin? Çfarë kemi atë? Ai nga Kanadaja është kthyer kastile për portokallin. Ngriu, ngriu, ngriu. Ha, shiko. Po përballon dot. Mirë. Ka përballuar me sukses portokallin, mos i fleta e budallë që fleta. Ë? Normal. Kjo tjetër është një, një, më fal. ja, vlla, si njëro- Flasim të respektojmë liritë e drejtat e njeriut. Secili ka opinionin e vet, mendimin e vet. Të lutem Beni, ai ashtu mendoi, ashtu e tha. Ë Ervina. Shiko, se unë mendoj... Po rria vina ti, vina. Po çuna. Vina, po rri tani ne folëm mos Të lutem Le të flasi Beni, më mirë. Jo mos u flas fare unë. Shiko, lutem, të lutem, e, Gori. e di si është, domethënë, më, më lini ta më saktë flas vetëm unë atëherë. Nuk jeni vetëm ju, Po. ata që keni përbërë portokallin. Ka dhe personazhe të tjerë, të cilët e kanë, ë? Sigurisht. Po. Nuk e asnjëri se. Kuptohet, janë nivelin ton, po ka. Po, natyrisht atëherë Genti Genti ku janë këta? Ata fluturuan. Ça? Nuk janë më mes nesh. Ça thua më? E ke Fol më qartë, ça? Lulen, frynera, E mere. Nuk po i kuptoj, o. Ku janë më, ku janë të tjerë? Ça? Ranë dëshmor tek magazinat që u dogjën Laprak. U dogjën të gjithë? Të gjithë. Lambi? Edhe lampi. Miti. Polici? Edhe polici. Vini me Silva. Po mirë. Mirë vini, po, po Silva pse? Po nuk e di. Po kur ka ndodhur ka kohë? Ka kohë. Më lejoni të dashur miq jeni këtu në sallë, ju të dashur telespektatorë, emocioni nuk më në shenjë homazhi dhe respekti. Çuna po, çuna. Natyrisht nuk kujtimi i tyre ka për të mbetur i paharruar, domethënë të paktën për këtë skenë, për këtë magji. për kontributin e, e madh dhe, dhe të, të shquar të tyre. Një humbje e madhe, një humbje e madhe, një humbje e madhe. Një humbje e madhe zoti. Ulu, ulu Besi, ulu Besi. Po Po mirë mo Gent, atëre, atëre, ë si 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 më si mendon se mund të vazhdojë Portokallia? E, po ata janë këtu mes nesh Agron. Ja. Të, ju thatë që ata u dogjën dhe janë këtu mes nesh, unë këtë nuk e kuptoj. Domethënë, është pak kontradiktore. Po janë era. Janë goni, janë goni biles janë fizikisht mes nesh. Fizikisht mes nesh. Unë prap nuk e kuptoj. Ç'do me thënë kjo fizikisht, po të ish fizikisht. Urdhëro. Bashkim. Hajde Bashkim. Hajde si. Janë këtu ata? Ha? Po ça ka aty? Mblodhëm nga 10 gram për gjithsecilin dhe... Nga hiri i tyre? Nga hiri i tyre. Këtu janë ata? Gjithë. Ndoshta mund të ketë... Lambi! Ha, fol. O Goni! Lambi! Goni! Më dëgjoj! O polic! A, trap, ça ke? Unë të kujtova në shenjë respekti, po ti, pu, po e. Miti! Ama tu befsha dërgo më taçkën këteja. Me radhë, me radhë, do digjet ndonjë gjë tjetër, patjetër. E, e, vini! Atje!